وبالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Vlezërte ndëruar, shikues të ndëruar, mirë se vini edhe në emisionin ton. Ju përshëndes me përshëndetin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falenderojmë krijuesin e gjithëmëshirshëm, krijuesin e gjithë kësaj gjithësie, që na mundsoi të kemi një takim të tillë të radhës, ku do të shkëmbejmë dhe të disa mendime apo edhe fjalimin lidhur me temën njeriu në mes arsyes dhe epshit. Kam dherën që qëndrojmë këtu në prezencën edhe të vllait ton hoqë që më marë për Berisha. Assalamu alaikum, rahmatullah. Assalamu alaikum. Mëse ju gjethëm. Bismillahirrahmanirrahim. Falenderojmë Zotin që na mlodhi në këtë mes dhe jemi së bashku. Kënaqësi e veçantë që jemi në këtë ambient dhe ta shijojmë këtë atmosferë kaq brillante në grup me njëri tjetrin dhe të pasqyrojmë gjithë secili mendimet dhe idet tona. Faktikisht vim për vendeve ndryshme ku janë kultura ndryshme, civilizime ndryshme, por mbi gjitha jemi shqiptarë dhe çdo njëri prej nesh kemi prek botën e civilizuar me vite dhe kemi eksploruar si fush, pa marrë parasysh profesionin ose drejtimin që ne e posedojmë. Do mundohemi t'i përmbajmë kësaj teme, të cilën me delikatesë e keni zgjedhur. Normalisht për të folur për këtë temë ka shumë çfarë të flasësh. Kisha potencu disa autorë, disa libra, disa referenca. Për shembull, një autor që ka shkruar një libër mjaft bukur, Arsyeja dhe Virtyti, Ibrahim Kalin. Është një libër nga një doktor profesor, cili trajton shumë mirë aspektin e qytetërimeve. E mbi të gjitha flet edhe mbi rolin që Islami ka dhënë botës qytetëruar, kontributin që i ka dhënë botës moderne, që sot njerëzit eksploatojnë në këtë fushë ose në këtë rendiment. Normalisht se ne përgëzojmë punën e ju i ndëruar lashpëtin, edhe stafit ju atje ku jetoni, me punën e ju në këtë lëmijë ose në këtë fushë. Sigurisht se kjo është me të vërtet një kënaqësi e veçantë që të shkëmbejmë mendime me njëri tjetrin edhe pse jo të krijojmë ura bashkëpunimi mes palëve. Zotën edhe ky udhëtim i sotëm, që ishte me të vërtet udhëtim i mirë, na bëri të mundshme që të konektohemi ose të lidhemi me njëri tjetrin dhe gjithë të cilit të mësojmë diçka nga njëri tjetri. Edhe sigurisht se njeriu, për njeriu është njeri, hominis homus, homus. Edhe Zotë ju thotë në Kur'an, lekod e khalak në insana fi jahseni të akuim, thumë më radetnahu esfele se filin. Pra, ne e thotë e ngretëm njeriu në shkallën më të lartë. Ne kryuam njeriu në formën më të bukur. Në formën më të bukur. Edhe ngretëm, thotë, në gradën më të lartë. Por ishte njëri unë që zgjodhe të jetë ose ta unë nivelin e arsyes ose ta ngresë atë. Dhe sigurisht se këtu është qasja lirë, është mendimi lirë, gjithë të cili ka drejt japë mendimin e vetë, opinionin e vetë, por gjithsesi opinioni duhet të jetë i bazuar mbi argumente dhe fakte. Për vetë faktin, sepse për të bisedu ose për të qenë një bashkëbisedusi mirë, duhet të dish edhe të konfrontuash në bisedë ose në bashkëbisedusin. Edhe normal se Islami është një fushë e gjerë për të gravituar në ta. Islami kushton rëndësi edhe shkencës, Islami kushton rëndësi arsyes, intelektit, moralit. Janë shumë fushat cilat profesora, doktora, njerëz akademik bajnë studime, bajnë tema disertacioni, doktoratura dhe japin kontributet në dha, sigurisht që pastaj njerëzimi është në zhvillim e sipër, por duhet kuptuar një gjë që
çka zhvillohet shumë është mundësia për të degraduar edhe shumë. Prandaj jemi në një rrezik ta quajmë asisoj që na kanoset për vetë faktin sepse kur një diçka zhvillohet te mose është e prirur të ketë do të thotë edhe të ketë edhe dëmtime. Sikur lloji i organizmit njeriu, për shemb, kur zhvillohet te mose, nëse nuk përcjellet, nëse nuk përcjellet gjendja e tij, atëherë ai mund të psojë edhe pasojë. Për vetë faktin sepse çka rritet, mundet edhe çka ka rënje ka edhe zbritje, ha. Shumë perandorit në dha, për shemb, civilizime ka edhe zbritje. Po, civilizime në dha kanë rënë poshtë si shkak i mos edukimit sa duhet, kur dihet se pejgamberi i dashur Muhammed alayhis salam thotë bu e tu li u temni men me kerim e l'akhlak. Ka marrë, thot, përsosi virtytin ose ahlakun tek njerëzit. Po fletë për njerëzit për gjithësi. Pra, Islami nuk i takon vetëm një grupit saktur etnik ose nacional. Islami është nuzulemi Rabbir Rahim, pra është zbritje pe i Zotit Mëshirus, edhe i takon gjithë njerëzit. Është një specialitet i cili duhet shiu nga gjithë njerëzit edhe provu. Dhe ofrohet gjithë njerëzimit, ha? Ja ju hënnesu, ubudu rabbukum, ha? Thot, pra, o ju njerëzë, adhërone, zotin e juj, ha? Pra, për ju drejtuat të gjithë njerëzve, nuk përbon për jashtimin, po thot, për shumë, muslimon dhe ku i takon vetëm shërëdivë, ose gjithëtarë, ose fshatarë, ose kutadion, po për thot, gjithë njerëzve pa për jashtim. E islami është fushë e gjerë për të eksperu, dhe arsyja përkon shumë gjëra pra që Islami i flet përkujnë edhe me arsyen dhe me logjikën e shëndosh njerëzore. Edhe ato kur binë bashkë, takohen me njëna tjetrën, edhe ndodha ajo mrekullia të cilën mrekullia shijon njerëzimi. Pra mrekullia në të ushqyer, mrekullia në sjellje, mrekullia në përjetimet shpirtërore, mrekullia në hospitalitet ose në sjellje reciproke me njëri tjetrin, respekti fëmijës, respekti vetvetes, familjes, gruas, burrit, fëmijëve, fisit, akrevollakut, njerëzve në përgjithësi, a kupton ajo. Dhe kjo sjell pra begati. Dhe këto begati ne si njerëz i shijojmë dhe pastaj kemi një jetë më të mirë. Zotën, Islami ka ardhur me u lecu jetën njerëzve. Me pas një jetë matë shëndeshme, matë fryqme, matë begatshme. Kur flasim me notat e një shkenstari, ata thunë se kjo është edhe kulturë. Si pas një shkenstari, po flasim. A nëse flasim si pas një imami, se teologu, ne e themi se është një sistemi përkryjë jetësot, sigurisht. Pra, në cilin ka ta shohish, ose ta shikosh, ndjel vetëm se pozitivitet. Asë njëherë nuk ka gjasa teorike, islamit për cjallë të kënjërzit dhunë, agresivitet. Ato gjëra nuk egzistojnë në islam. Islami për kundrazi vetë, fjala islam, ne edhim rënjë një fjales islam. Vjen për fjales selam, paqe. Dhe asë gjë tjetër, qka del për kësaj, dhe më thonë që është e kundur ta në relacion me këtë, absolutisht nuk ka bazë. Besa që edhe ju pajtoni, kisha të shive dhe ju ta shprejnë të një. Êshtë, të njësa ishe dhe të cekur gjërat që i ceken, më ronë men një diqka. Kur po flasëm, pasi që temin e kemi zgjedhur, për shembull dhe të tjetë njëri ju dhe të mes arsyesë dhe epshit. Dhe të flasëm më sëpari, për shembull si që një dhe të njërzore që Zotë i kryoj dhe të mendjen. Kër kryoj mendjen, i kishtë dhe thonë, pasha madrinë time, nuk kam kryu gjama të bukur, se sa ty derin tash. Në përmjet teje, qërtej. Në përmjet teje, udhëzaj. Në përmjet teje, dhe këshiloj. Njërës. Dhe këtu dhëtë shifët që Allahu dhëtë
krijoj dhe të më spari dhe të mendjen dhe në përmjet saj dhe të i bënë tri gjarë. Udhëzim, qërtim dhe këshillim. Tash, nëse flasim nga përqenje njërzorë, nëse flasim për njëri ju më shemu si një dhe të si një krijesë e Zotit. Do të flasim më spari nga aspektet dhe shumë se njëri ju është krijua nga tri elemente, fizike, shpirtërore dhe mendore. Ju qasë kërani më spari mendjes, kur thët lexo. Ose në shumë raste kje, për shumë kur Kurani i thot, dili dhe të shpërndoni në për tokën e Zotit dhe shikoni përfundimin atyre të cilët nuk besuan. Prapi tret mendjes, kur thot, për shumë, dijeni se Zotit është një. Falem anna hula e lehe. Dijeni se Zotit është një. Gjësësi për lidhet, nuk mund është i të lidhësh për besimin, pa u lidhën për aspektin e intelektit, e diturisë, apo mendjes, më të marim. Tash, për shumë, që se fillimin e kemi pasur. Nga aspektit, i intelektit. Pare se me egzistu, Zotit, boni, pare se me egzistu ne, pare se me na kryu neve. Po i thot, Allahu, me laqeve. Edhe si që ka cekur në citatin numër 30 të surës el-Bekara, surës e dytë në Kur'an, thët, wa idh kala rabbuke lil melaiketi inni gja'inun fil ardi khalifa. Kur Zotë ju tha, kujtone, kur Zotë ju tha, e një njëjve, që unë dhe të kryoj një mëkëmbës timin në tokë, që do të themi me fjallin mëkëmbës, aji i cili do të dheheq me liqtimin në tokë. Si mund t'jesh të dheheq në që se nuk i dhe të aspektin e intelektit, e dituris. Qysh në fillim, Zoti hala pa egzistu neve për në qasit si një krijes me mendje. Edhe nuk për në thuhet, sepse ne kemi edhe atë elementin dhe të fizikë. Po kjo shumë e kufizuar. Atër Zotit nuk përna drejtohet neve me matë anën tonë me të kufizuar, po përflet me anën e intelektit. Që është shumë ma i qërë. Kër i thanë me laqët, thanë, kalu edhe i thanë, a te gjalu fiha me jufsidu fiha o jesfi kutime, a do të kryon ti një kryesë e cila dhe të bënë gjakderdhje edhe përqamja në tokë. Thadë, Allahu thëtë, dhe pas të jetu vazhdojnë të thëjnë, wa nahnu në sebi hubi hamdike, wa nuk kandisë lëke. Edhe një thëtë, të madhrojmë të ty në gjdo aspekt, pandër prej, të lartësojmë, të madhrojmë ty, kale, inni alëmu me ale talimun, thëtë, unë i thëtë zoti, unë e di atë që ju nuk e dini. Këto apo më shifet arsyja, apo jo. Shifet se në këtë kaptin më vonë të regohen edhe arsyjet. Arsyjet janë që momentin kër Zotit dhe kryoj Ademi a Esa. Kër Ademi a Esa me njëherë ju referua ta elhamdulillah mas teshjes. Nësi që për të shtiri, alhamdulillah, kush i të regoj Ademit në atë momente se kom të falenderoj? Ju drejtu për e falenderon atë Zot i cili maheret ju drejtua si qenje e menqër, si qenje me vetë me intelekt. Atër ju këthujo me falenderin, me mirë një ohje. Dhe kur me laqët tënë, subhanallah, qëfar krijesë se bëne. Gjitha këto të kur flasim, ne po vetëm po flasim për aspektin, për krijimin e njërit në fillim. Ashtë qasë më njëherë nga aspekti, për shembull, i diturisë, i inteligencës, që është shumë më e madhe se sa
qasje ndaj një qasë njëri u si një qenje ekofizuar fizike, që i takon vetëm kësaj bote. Dhe, për tash, nëse kjo qenje, tash e është kryua, është momentin kër është kryua, është kër është futur shpirti në trupin e njëriut, është balafaqur tash me këto elemente, dhe edhe një për tjune është aspekti fizik që e kufizon pak levizjen, edhe ajo e epshit, e lakmis. Tash që kur duke që të disa njerëz e ka reduktu pak atë relacionën apo atë mardhënjën që njëri ju do të ketë me Zotin e vetë. Tash në to, në këtë aspekt, për shembull, si ta mërmenje të që do t'i qasimi neve dhe të kësaj teme. Kër neve e kemi dhe të në Koran dhe të këtë, si Allahu ju drejtua njëriut që është në fillim edhe e marim edhe besimet e tjera. Se si ato e trajtuan qenjen e njëriut dhe të në fillim. Tek nuk e kam qëllim dhe të për ti ceko këto si arsye në nëshmimi apo jo vërësimi, po duhet të cekëm se besimet e tjera, shumica e besimet e tjera fajsojnë havën, apo evën, si një kërjes dhe cila e influensoj Ademin, apo e influensoj Ademin që të bëjë më katë. Kurse të Kurani i qaset që në qenjes njërzore nga mënjere nga aspekti intelektual, që është ma në dhëtë në ngritje, sepse emocionet apo epshet ato janë që edhe ullën, po edhe ngritën herëherë. Kurse intelekti është dojtë që njerë ngritjet edhe më nuk bjen. Në të aspekt dojtë nuk devalvan, në asë një qo. Kur t'i cekimi, kur Zotit dojtë kryoj Ademin a.s. Po gjithashtu i tregoj edhe se kush është edhe armiku jotë. Kur i tregojmë, sepse me laqet pyte nësë të ta kryoj është ti një kryes e cila bën gjakderi dhe përqarje në tu. Ne e veja mësumë, thët Ademit, Alesem, disa gjara, për cilat nuk e dinin me laqet. Edhe e bën zëtrus. Nëse i qasëmi kështu tash nga kjo, tek kryimi i engjujve, i qenjes njërzore, edhe i gjdo qenje tjetër, dalon në këtë pikë. Në mes arsyës edhe epshit. Engjujt nuk kanë epsh, po kanë arsye. Kafsht, për shembull, nuk kanë arsye, po kanë epsh. Kanë edhe... dhe të ego, apo atë... instinkte, edhe emocione. Kurse njeriu është një krijesë që kriju për dy këtyre elementeve, edhe të dy këtyre elementet ekzistojnë në një trup. Këtu është dhe të qëllimi jonë të shimë. Pse të kemi uzim? Shoku se neve duhet nga të regohet, uzimi vjen në përmjet mendje së shëndosh. Se për nëryshe, Zotit thotë për shemull që disa njerëzve nuk i marën përgjithsi atë që ka janë të ngarkuar me ndë një sprova po diqka, ato për ta nuk ka ngarkes. Tashtë kuptohem dhe që Zoti këtu për e thetë në përgjësi mendje. Edhe ati që i ka dhonë mendje, i ja përgjësi. Ati që i ja përgjësi, është fakt që i ka dhonë mendje. Është një gjë që argumenton që është me mendje. Tashtë do të thëmë, njëri u qenë ka prej aty në krijesave që ka edhe epsh, po ka edhe arsyve. Atër i duhet ullëzimi këtina. Nëse i duhet ullëzim, atër e këtu të regohet ajo rëndësia, se pëse njëri ju duhet të ketë me Zotin e vetë, dhe të raportin. Arsyja kryesor është, që nëse Zotit ka vonë në arsyja, atër e duhet të kesh ullëzim nga i që të ka kryu ty, shoku që të mos të dëmëtosh arsyja. Sepse pa ullëzim të shnosh, dëmëtohet ajo elementi dhe të kyqë me cilën ti identifikosh, me cilën ty Zotit ka identifikosh, arsyja.
arsyeshëm. Nëse tash e morëm për shembull, nëse ne japemi pas epshere, po anojmë ka kafsht. Shaka se natyra aty nuk është ashtu. Po nëse ne japemi pas kujt, pas arsyes, po anojmë ka engjujt. Këtë aspekt. Para të dhëtë nevoja që njëri ju të të ketë lëzim dhe tim për të mon dhe të mardhënjën e ti me Zotin e vetë, është që të mos bëhet pjesë atyre e krijesave që udhëheqen nga epshi e më shumë të bëhen nga pjesë atyre e krijesave që udhëheqen nga arsyja. Sepse arsyja nuk e len epshin asë më u largu komplet, po asë më dhe më me e marë për si për komplet. Ti t'jesht në kontrol. Për atë Zotë i ka thonë në data u kryoj, një kryes e cila do t'u dheq në tokë. Si ka mundësi ti t'jesht u dheq, kur ti je i një anëshëm. Këtan, s'ke as epsh, s'ke as nevoj, kur s'ke epsh, s'ke as nevoj, as me punu, s'ke as etja, apo as do të instinkt dhe që ti duhet dash të punosh dhe zhvillosh. Po. Nëse s'ke arsye, edhe ki këto zhvillimet e tua i prish, i shkatron. Këto është ajo, dhe të mendoj unë, dhe që arsye, pëse njeri ju duhet të ketë lidhje me Zotin e vetë. Kër ka lidhje me Zotin e vetë, duhet të përmbohet regullave tina. Sepse për nërishë, nuk u përmbohet regullave tina, që s'ke majtë lidhje me ta. Nëse ke di shka përshemë për të përshtu mi këtë, ose për të vazhdu, vazhdojnë. Do isha qëtëj për ato lecësisht me vend, për shembull në Kur'an, shumë citate e thrasin njeriu me arsyetun. Do marrë shembull nga... Do marrë shembull një citat. Shemë Zotë i thënë Kur'an, pikër është në surën Bekare, Bismillahirrahmanirrahim, kejfe të kurune billah, vë kuntum e mua, fahje e kum, thumë me ju mitukum, thumë me ju hikum, thumë me i lehi të rëgjohë. Që i bjëm gjuhën të në Shqipe, si e mohoni Zotin? Si e mohoni Zotin? Kejfe të këpëru në bindë. Vë kuntum e muat, dhe ju ishit të vdhe. Fahjekum, pasta ju bëri të gjohë. Thumë me ju mitukum, pasta ju bëri prap të vdhesni. Thumë me ju hikum, pasta ju prap ju bëri të gjohë, prap. Thumë me i lehi të rëgjohë. Pasta ju të vdhe. Do të thejnë të kaj. Pra, vetëm pak po të nëllesh të analizosh këta jetë Kur'an. Vetëm pak të nëllesh. Edhe merë shemull, për shemull, ja shikoj ata dronët, për shemull, ati që i kemi për balë, ato penë. Ajo është duket, me kalimin e kohës, rritet të jetë me vite, pastaj, vjen koha që ja plakët, vjen rëzohet, kalbet, e merera. Pastaj, ajo i kalon farat e veta, bin tjerat. A? Kjo pranashtin me arsyetu dhe me mendu se si krijohen gjërat, nga asgjë, në diçka. Pra, krijuesi, absolut. Nuk e ka krijuar asgjë që të shkojë askot. Dhe ju thret, ju bën apel gjithë njerëzve, thirrje njerëzve që ta përdorin arsyen, mendin. Sepse do vje dita që edhe ne do shmangemi nga kjo botë, do e kryjmë provimin ose misionin nga kjo botë, dhe do vjen momenti që gjenerata do nashtyjmë dhe do vinë një gjenerat tjetër. Dhe kjo do të me nashti me mendu se do dalim para krijuesit absolut, i cilë është Zotë, e krijoj çdo gjë në formën më të përkryer dhe më precize që mund. Ne nuk mund të paramendojmë do, së shkenca e fizikës, fizikantët e mëdhej, për shemull, vinë konstatime për ligjin e atomit, për shemull, kur morin shemull në atomit, elektronit, protonit, neutronit. A? Pra çdo gjë në atom leviz me precizitetin më të lartë. Protonit e kanë funksionin e tyre, neutronit funksionin e tyre, elektronit funksionin e tyre. Sikur ato të ndrojnë rolin e tyre në brendësit funksionalitetit në atom, do të ndodhte një katastrofë madhe me njerëzimin, me trupin e njeriu, me tokën, me
Prandaj kur ndryhen proceset e natyrës dhe atmosferës, ndodhin tërmetet shpeshta. Ndodhin katastrofat caktume natyrore, si shkak sepse njeriu është duke dëmtu me të madhe ambientin ku jeton. Prandaj Zoti na thret në arsye. Largimi i pengesës nga rruga, mbjellja e pemëve. Për shembull, pejgamberi Muhammed Alayhi Sallatu Wassalam na tha, nëse është duke bërë kiameti, ke një fidan në dorë, një pemë, mbille. Kjo është për menashti me mendu, kjo është metaforë. Më thonë, do të thotë që çdo moment, çdo çast i joni, në jetën tonë është të bëjmë punë të mira, të cilat i shërbejnë njeriu dhe komunitetit. Ne jemi çdo ditë duke ndot atmosferën. Ne jemi çdo ditë duke ndot ambientin ku jetojmë. Pikrisht tash ne jemi në luginën e Valbonës për momentin. Është një parajs toksore, mrekulli, e cila fatkeqësisht po shkatrohet nga termocentrale ndryshme, dhe në centrale, të po plan. Dhe qytetarët duhet të sensibilizohen, të përdorin arsyen dhe mos të lejojnë këtë krim që i bëhet natyrës, pembe, sepse edhe Zoti na mëson që mos shkatronin tokën. Wala tufsidu fil ardi ba'da islah. Dhe mos shkatroni thotë tokë përderisa kam dhënë rënd të qetësi. Nuk bën të prishet pema, nuk bën të thahet pema, nuk bën të prishet ambienti, shkatrohet. Gjithë bota mbledh, investojnë miliona para për të rregulluar natyrën, për të rregulluar ambientin ku jetojmë, sepse ai ambient ku ne jetojmë, ne aty marrim oksigjen. Ne aty jetojmë, pra aty do ham, aty do pim, aty do vdesim, pastaj do ringjallemi, do dalim para Zotit. Do t'japim llogari për çdo moment tonin, për çdo çast. Ha? Prandaj, kjo është mirësia e Zotit që mos ta mohojmë Zotin. Ha? Kjo i këtë furunë e binda. Pra, pse mohoni Zotit? Mohimi Zotit është edhe kur pemën e shkatron. Je duke mohu Zotit. Je duke prish diçka që Zoti ka sjell, kaq të bukur në tokë. Kur ti e prish njeriu, i jep pushim fals. Prap je duke mohu Zotin këtë rast. Pse? Sepse ti pe ushqen njeriu me kancer. Ha? Ju në atje në vendet të juja, angles të ka një shumë, what you eating you are? You are what you eat. Ha? Qka han ti e? Ha? Qka han ti e? Ti e, qka han? Jemi duke ballafaqu me një krizë të madhe në të ushqyer, në natyrë, në ambient, në vendin ku jetojmë. Janë temat të cilat na prekin çdo ditë, që na shtin me arsytu, me mendu ma shumë dhe me lëbu ma shumë dhe me fol ma shumë, që njerëzit me tregu që nuk bën, sepse jeni duke krijuar një hendek të madh ose një gremin të madhe duke fondosur vetëm se vetvete. Ha? Pra, kjo është arsyeja, kjo është intelekti. Për njerëzit që mendojnë, për njerëzit të cilët kanë arsye, pra uli lel babë që i përmenë Zotin Kur'an, ata të zotet e mendës, ha? Në shumë ajetë të thotë përsham, efele te akilun, a nuk po mendoni, ha? Efele të pësirun, a nuk po shikoni. Shpesher këtë tamë... Të të datë barun, ose përsham vaj që... Të të fekë kjerun, fiqirin mendjen, përsham arsye një të lektin, ha? Në thirë në shumë ajetë, në japin me kuptu, se jeta nuk është shkeleshka. Prandaj, jeta ka orar, ka rregull, ka disiplinë, ka... Janë shumë gjëra të cilat arsyeja e njeriu duhet t'i marrë dhe t'i vendosë në vendin e duhur, në momentin e duhur, në kohën e duhur. Kjo është mirësia e Kuranit. Kjo është mirësia e Islamit. Islami Kurani vetë ka ardhë për me ju shërby njerëzve, me ju dhanë njerëzve një paket me të gjitha llojet e asortimenteve, me të gjitha llojet e specialiteteve, si ati inxhinieri që është inxhinier, si ati që merret me kompjutera, si ati që është mjek kirurg, me i tregu që mos me kon kasap, po me kon kirurg, ose ati që është stomatolog, dentist i dhëmbëve, me të regu se
nuk ka shako ose hajgore me jetën e njeriu, për shkak sepse ti mund ta rregullosh po edhe ta dëmtosh njeriu. Prandaj profesioni yt do të jetë shumë me kujdes, do të bëhet me arsye shumë vigjilencë shumë të madhe. Por atë dhe Zoti thot për në shumë vende thot për shembull për shumë gjëra, por një për ty në është që për gjërat të cilat ju nuk dini, pyetni ata që dinë. Po. Këshillonu mes vete. Domthonë mos merrni mos ndërmerrni aksione, për shembull, ndaj një çështjes nëse nuk jeni të thirrur për atë. Nëse nuk jeni të profesionist në atë vepër, mos merrni përgjegjësi. Ka për shembull citate të tjera ku Zoti thotë që çdo të mirë që e bëni o njerëz e bëni për të mirën e ju, çdo të keqe që e bëni shkon në dëmin e ju. A kupton? Tash nëse morëm këtë nga kjo qasje, po kuptojmë do që Zoti këtu po na këshillon. Do që ne të jemi ata të cilët të përdorim mendje. Konstrukcioni i trupit do të vetë neve në jep një diqka me kuptua. Të truni është vodhë do të mi në pjedestalet më të lartë të trupit. Tash, në qofë se ne merëmi me arsyen edhe jepim mas arsyes, është në dispozicion, është aktiv kush, është në funksion truni, që është mi gjithë. Në që se japim mas epshit, mas lakmijës, mas to, shkojnë ka barko, apo ka të të që realisht është pjesën më tullë të trupit. U androjnë vendet, në mërvesh. Edhe zemra është jo që akumulon besim, po mendjat e filterizon. Pastaj zemra edhe pranam. Lukmani, a.s. kështë i këshilu atë birën e vetë. Mos rri birë jemëtët me ata cilët nuk përmendin Zotin. Shko ku se edhe nëse je prej atë june që përmend, një ditë të bërë si ta. Qëndrimi në rrethin e tyne, syri shikon, mendja fillon me e akseptu, me pranu, dhe gradualisht ajo që është në zemër, në mendje pikë në zemër. Dhe të porri me ata të cilët përmendin Zotin, se edhe nëse nuk je prej atë june që përmendin Zotin, një ditë do të bërë si kur ata. Po flasëm këtë për ndikimin e rrethit. Prapë se prapë, ku ndikon rrethi? Në zemër apo në mendje? Në mendje. Këtu është kitë lirë. E mirë, që ka bojmë ne tash? Thejmë o Zotë, ti na krijove neve me mendje, po ja që ne nuk po dojmë të besu. Shka kuse, nuk po të shofi. E largon besimin në Zotin prej një aspekti që është shumë më i gjanë, a kuptën, të diapazonit dhe në mendje edhe e orienton qëndrimin aso për egzistimin e Zotit vetëm në diska që e shef me sy është lokal dhe e lokalizon e zvoglon nuk e zvoglonim Zotit por ne dhe e imaginojnë dhe ashtu të vogër e largojnë dhe prej asoj pozitës vetë në momentin kur besimin e largojnë prej burimit vetë atëre dhe pësojmë ndryshime. Kemi fjallën të për shemull tek namazin. Dikush bënë të pëse të bëjnë namaz. Unë jam zemër mirë. Realisht taj me mendje që Zoti ka honën për e luftan Zoti. Me të mendje që i ka honën. Kurse Zoti ka honën mendje që ta ngris. E jo të bëhet për i mohuzve. U është të do të kontradita që njëri ju i bënë vetë vetës. Natyrës ti. Zoti ka kriju që ajë të kemi ndëruat në Zoti të birin e ademit me mendje, me intelekt. Kur tëtë Zoti e kemi ndëruat birin e ademit me mendje, nuk ka thonë asë me shpirt mirë, asë me zemërt mirë, asë me emocione, por ka thonë me mendje. Na këtë mendje, të birin e ademit këtë mendje e përdorë për ta mohu Zotit. Kurse kjo mendje është kriju për ta njohë. Për qenë mirë njës. Atash, do të kutojmë se një farë pozite kënë njëri e venë vetën e vetë. Atash, kemi prej atyre të cilët të tojmë, po, besojmë Zotin, po, arsye, pëse t'i falemi. Nëse unë dha ty, një,
një pirona, po diqka. Instinktivisht njëri ju do të thëtë faleminderit, apo? Ti për një pirona, po në të bëni gjatë thjesht e falenderon njëri ju, kurse Zotë e cili t'jap ty frymarrje, edhe atëherë kur jeti në gjumë, edhe atëherë kur jeti do të në pozicionet ndryshme, kur nuk dhe men për asë një gjatë tjetër, Zotë e të mbikëshyrë, a ti nuk i japë falenderime? Po mirë, të thënë po mërë, unë japë falenderime, e falenderoj Zotin. Po si e falenderoj? Me gjuhën që e falenderoj njëri unë, atër pse e ullë Zotin në nivellën njëri unë? Kurse Zotin, gjdo edhe gjuhën dhe i ti do të reguloj. Edhe pozicionin, shumë, Zotin është gjithkundi në të aspekt. Mirë po, kër drejtuhëm dhe një, dhe direksionit saktuar. Po japim dhe trajtim dhe veçant drejtimit ndaj ti. Mo nuk kemi të bojnë mo me të, sikur me kryesat tjera. Sepse ati nuk i nxanë asë një kryes. Ne i se kemi të gjishaj. Ta, pa. A jeshtë dëgjusi që i ndëgjën gjithka. Namazë është forme caktume. Ullja e kokës, ullja e ftyrës më tokë për njëri unë. A ka pun tjetër që njëri u e bënë me ftyrë për toke? Asë një punja. Edhe ushqimin që hangën dhe tash, për cilin falëndërojnë Zotë, që në dha mundësim kemi këtë ushqim. Po një kësështë falëndërojnë dhe dha ambientin këtu të restoranit Tradita në Valbona, po? Në mundësaj? Në bajtën e këti emision. Jemi mirë njësë edhe ndaj tyne. Muhammed Asram dhe thonë, ai që nuk është mirë njësë, ndaj njerëzve nuk është edhe ndaj Zotët. Klasëm, nuk mund të falenderojmë me Zotin vetëm me atë gjumë për cilën e falenderojmë njeriu, sepse ajo është trajtim çështje tjetër. Duhet e formë caktuar. I ki 24 orë në ditë. Nëse i bën bashk, këtë namazët që i bën, nuk del një orë gjysë. 22 orë gjysë tjera, po 23 orë gjysë tjera i ato kasajke i kje në dispozitën tani. Në matematikë këto apo hupë, apo fitan. Një fitus. Ka thonë Zoti, tështë të të qasim kësaj. Në një hadith kutësi, Zoti ka thonë, o robin, mos i kje frikë pushtetarit të dhëmshëm. Shko ku se pushteti im është i përhershëm. Mos i kje frikë varfrisë, sepse pasurinja im është e pafundme. Ty të kam krijuar që të madhërosh mua. Prandaj këtu mos luaj. Të të nalëmi vetëm një moment të adhurimi. Qëka është adhurim? Nuk është vetëm namaz. Sepse nëse thejmë adhurim qenë ka vetëm namaz, një orë gjysë një ditë për adhurojmë Zotë. 23 orë jo. Ata të që ne do t'jemi në humbje tash? Jo, Allahu këtë e ka bëhë të mund shme dhe që adhurim të jetë gjdo vej për të mirë që e banë për hirtë Zotët, ajo është adhurim për ty. Dhe gjdo të mirë që njeri ju e banë, është përfitus ndaj asoj të mirës, si që tamë citatin maherët, që gjdo të mirë që e banë për të mirën tonë, gjdo të keqë e banë për të keqën tonë, atëhere, nëse qenë ka gjdo e mirë që e bëjmë, qenë ka adhurim ndaj Zotët, edhe ne po përfitojshim për jasoj të mirës. Atëhere, je duke përfitu prej 99% nështa të adhurimeve që i bënë, pse nuk je falenderus në 1% që është namazi, për shembo, prej adhurimeve. Je falenderus. Bënë një namaz? Kur thëmë shto, Zotët e me veni mendjen në pjesën më të lartë të trupit. Ne tash, në basë të aty në bukvalistave, e marim trunin dhe për e qesim tokë, për e qesim pjesën më tullë. Ata thoi, le, nëse Zotë i juj, kjo në ka nevoj pak mendim, për lidhi me këtë, nëse Zotë i juj, pas ka dhe mendjen,
pjesën më të lartë të trupit, pse ulni poshtë? Po ne e thojmë, ngritemi në mirënjohje, kur pasurinë më të madhe që Zotin e ka dhonë neve, ne e ulim për to vetëm për Zotin. E ngrisim nivelin e mirënjohjes ndaj tij. Si kur i themi o Zot, neve, edhe pse na ke dhonë gjithë këtë pasurinë të ru. Po për hirë të ndin, ne e vejmë tokat. Shkoku se në krahasim me ty, kjo nuk vlejnë asgjo. E dorëzojmë, truni është kontrola e trupit, i krejtë qenë në stonë. Atërë, si kur pritëm, o Zot, krejtë këtë ne e dorëzojmë për ty. Kur i ka thonën, Zotin në një citat kuranor, pull, thuj, inë në salati, vetë vërtet në mazi jenë, wa nusuki dhe sakrifica ime, wa mahjaja, wa mamati, dhe jeta jem dhe vdekja jem, lillahi rabbil alamin, jem për Zote. Kure ka marrë këtë citat, kure ka ndëgjua shoku i më ngushtë i Muhammed dhe Selam. Edhem, qdo pasuri do të japi për ta dhe nuk kalonën asë një dhe pjesë ti në shpinë e ti. Kure ka pyet Muhammed dhe Selam, ja Abu Bekr, qka le në shpinë tone? Dhe të ose, betëm Zotin edhe të dërguarin e ti, dhe më besimin e lash. Kreq të pasurin tim dhe të kam pro këtu. Ku është nivelli i sakrificës? Nëse neve tash, thujem jo, 90% shim për e nalim për vete, 10% shim për e japim, një farë forme, adhe që kur e pëshim për e mund arsye. Tek aja atje, para 1400 viteve, atje arsye ka mujt e pëshim. Te morëm edhe një shembull tjetër. Kur Sulejmani a.s. i morin një milingon sa i ka dhonë, ati i ka dhonë Allahu Gjereshani i ka dhonën mundësit flasë me insekte. Kjo është një për mrekullinave. Thëtë, sa kokra gruni të duhen ty për një vjetë? Thëtë, dy kokra. Mirë, e mërë një farloj ene, po i po prejcën ta edhe dy kokra grumë. Kryje i viti, e hapë, e shë po prejcën, një kokri kishtë e metër. Thot, milingonë, se thot, milingonë, thot, po ti më ke thonë mua se është një dy kokra që duhet. Thot, po, thot, për diri sa unë vasha të këti, më deshë që ta ruaj një për vitin tjetër. Kur isha i mbarur të këzotet e të hajsha dhe të pa problem, se e disha që prej ti nuk më mungon asgjo. Ajo është dërusi ma perfekt. Tek mendja po flasi, në? Të logika. Kur me lingona e mërë gruri, e rjep në cepa të bësh nëllë, një pjesë të grurit e qëron. Edhe masenej e futën dhej për të arrujës. Se nëse e putën dhe e pa e qërua, në binë, jo, nuk i ngjerët ati asgjo. I farë forme aje, po e hek një pjesë, po 90% për e rumë. Neve komatën, që e është pjesë e komatës, e? Nëse e hek e ma të pjesë, jemi të garantumë që për e rujmë, e ta, se për nëryshe, shkatrohet. Komata tash kuptohet nga shkenstarë që është shkatru si i financave. Po flasim për një varfri globale që e kapi dhe të prej vitit 2010 deri në tash prapërsisht. Nuk ishte atu vetë diçka natyrore apo që në herë nga natyra, po nga Zoti, po thjesht ishte keq përdorimi jonë. Kurse Zoti ka me një citat kuranore ka thonë, kulu u është rëbu, u alat u srifu, hani dhe pini, po mos të prani. Mos të prani rune. Të prisat që kjo është ajetë. Kër plasim të është të kje intelekt. Pse namazi? Namazi është të pjesat e cilën Zoti e ka ruajt, e ka rezervua pasuri për njeri unë. Sepse e ruajt raportin mes ti dhe Zotit. E ruajt e raportin mes ti dhe Zotit e bën që Zotit të nëmbikëshyrë neve gjithë kohën, në dhuron neve begati.
Pse është lidhur namazi në shumë të ajeteve e citateve koranore është lidhur namazi në kusht me zekatin, me dhënien. Zoti është ai që jap. Ti ai që po i falësh atij, atëherë ti duhet me qenë ai që jap. Namazi në mënyrë ndaj Zotit. Në shtrimi jot ndaj tij. Atëherë ti do të bosh ai mekanizëm nëpërmjet cilit Zoti e ushqen edhe tjetër. Je pjesë e atij asaj mbretërie të Zotit. Përveç mirënjohës i japim atij. Edhe pse neve, se Zoti nuk ka nevojë për mirënjohjen tonë. Po neve kemi nevojë ta ngrisim mirënjohjen e tij sepse është reciproke. Ne japim mirënjohje, ai na jap neve begati. A jemi në humbje në këtë rast apo jo? Këtë çështje. Qofse keni edhe ju për juve dikush me një pyetje apo diçka mund t'i qasim kësaj teme, pse vetëm me ligjërimin nuk mbahet, do të thotë mund të keni edhe pyetje që mos ndenë nëpërmjet pyetjeve vetë edhe zgjerojmë temën edhe më shumë. Qofse keni ose për hyjën e vazhdojmë marrin. Se Allahu e çondi tokën me tërmetë. Pyetja, pse Allahu e godit tokën me tërmetë? E trondit tokën me tërmetë. Po tash, neve arsyet e Zotit nuk mund t'i dinë. A i qënë sprovat në ndryshme. Një prej tyne, pse Zotit qënë sprovat e kënjëriju, është që t'ja rikujtoj njëriju që t'kthejet të këzotit vetë. Kër o dridh tokën pak ma herë, që të misionet e ishë. Mendoj që shumicës e neve në shkoj mendja të këzotit, Rona, të këmbrojtja. Forcën bindjen ton me ta. Edhe një kosisht, neve e hedhim për toke gjdo autoritet tonin që kemi. Sepse e shofim se nuk kemi mundësi të ndalojnë. Atere këthejmi tek njohja originale e Zotit. Kjo është e mirë po, ka dhe arsye tjera. Për shembull, pse Zotit dhe të qënë tërmete. Qënë nga njerë dhe shkatërën. Një po, mos të arrojmë se ne jemi dhe një, si më thanën, ne thëmë qiragji, ose dhe që jemi me qera këtu. Nuk kemi drejt të pysim Zotin e shpis, pëse ti bëm të këndrushime në shpitanë. Shako se ne jemi panorat, pronar nuk jemi. Nëse jemi pronar për koshëm. Prapi këthejme ati, po edhe ne vetë jemi pronë e tina. Atërë si ka të drejtë të prona, të vejnë në pikë pytje, pëse Zotë i bënë këtë? Këtën. Êshtë kjo, në vend se dhëmë, pëse Zotë i bënë këtë? Ne do të bëjmë një pytje vetë. Qëka në rikujton kjo njëre? A kemi meritu një vedrizin e tokës? Apo ja? Është dridhur toka në kohën e shokëve të Muhammedit a.s. Dhe Omeri radiallahu anhu ju thotë, po që se dridhur toka dhe i herë, këto une nuk do t'jem mjesin e ju. Shkoku se fatkeqësit natyrore vinë nga një herë edhe shkoku i mëkateve tona, keq përdorimeve tona. Atëherë që në Zoti kujtime, ose rikujtime, me në rikëthuj prapë të kaj. Po fundit, pse qënë? Nëse pyjtë shkencëtorin, a i të tregon në forma shkencëtore, që si vjen dhe i të tridhje tokës. Po puna është dhe që këtu janë vetë mekanizma në përbjetë cilët Zoti e qënë. Po pse? Pyjtë është pse? E kjo pse? Ka dhe pse e tjera, ma sëmi. Mi për ne do të dorëzohë ma tjë dhe thëmë, ky e din, Zoti e din më mirë atë që ne nuk e dim. Po ku ta dim? Po ta shumë në pëthem. Përgjigja ime është që nuk e njofë këtë shkencë, të tokë këse këto. Po ndosht asë sikur mos të drejtë tokë. Diçka do të ndohë të përfumë edhe ma e keqë. Nga njëherë shpërthime nëse shofëm. Atyre që thëjmë, mozët, po sikur mos ndohë të këtë shpërthime.
me dal pak ai ty në ajo do të intensiteti i saj. Mund do të nishka tre më i madh. Po sigur me rajt, po. Mi po kjo është vetëm mendimi im, nuk është diçka mendim fetar, mos të mos ta them. Në arbor nëse ke diçka për një me pyetjen që sigurisht se argumentet e Zotit janë shumëta, edhe Zotit thot në një ajet kuranor, thot nga thënjet e tyre të çoroditura, gati sa nuk pëlqesin edhe qi. Prandaj, njeriu duhet të ketë kujdes në veprat e tij. Sepse kjo është si një lloj ehoje që sinkronizohet mes tokës dhe qiellit. Prandaj Zoti thënë Kur'an, inne ledhina amenu wa amilu salihat u lejke hum khojru lberia. Ata të cilët bëjnë veprat mira, janë krijesat më dashtë në të Zotit. Ku shtohen veprat e mira, shtohet mirëqenja, shtohet stabiliteti. Normalisht se prej shenjave të kiametit është edhe shtimi shpeshti të dridhurave të tokës. Pastaj është zjarri, pastaj është tymnoja. Janë shumë shenja, domethënë që paraprin orën e kiametit. Sigurisht se muslimonin çfarë çdo gjë që e pret, domethënë për të është hajër. Aje bendi emril mu'min, innama amruhu kulluhu al-khair wa laysa dhalika li ahadin illa al-mu'min. E çuditshme dhe habitshme është puna besimtarit. Çdo send pra çka ai vepron është dobi, është hajër, është bereqet. Kështu që na çka do që na vjen prej Allah do thëjmë alhamdulillah. Mirë po, çdo ngjarje dhe çdo fenomen që e godet një popull është si pasojë veprave tyre. Më kujtuat dikon një hadith, nëse zgabohet, pa shumë vitesh, ku isha mosh 8-3, thuhet se erdhen me lajket e dënimit me dënu një fshat, një vend. Edhe pa një njeri të falë, një jesin e tyne. Edhe me lajket u shtanë. Dhe shkun të ka Allahu Gjëndeshanu hu. E thani, ja Allah, mosh një mesin e tyne që po falit. Allah u tha pejtë që ati me mesin. Pse? Sepse a i ka menu në veç vetë në falit. Po ka qenë egoist. Dhe nuk ua ka mundësu dhe tjeve me mësu falit. Prandaj, duhet kemi kujdes. Dhe t'jemi ambasador të së mirës. Dhe ta përhapim mirësin e Zotit. Ato që ka e dim, të va shpërndajmë të tjemi. Sepse do t'japim përgjësi. Do t'japim përgjësi për t'jen të. Prandaj edhe kjo tani që ka ne po bojmë, e ka dëbin e vetë. Sa të jemi të jetu në epokën e revolucionit madhë që ka emrin internet. Dhe për një shpejtësi më ramen se njerëz shohin këtë emision, e dëgjojnë dhe marrin mesajën e këti emision. E kjo është dawa. Dhe të thirë. Thirje ka hembarë. Ka më mirësia, ka më mrekulli që të thrasësh njerëzit në rrugën e drejt, në sirat al-mustaqim. Pse na pes kohët namaz që i falim, vazhdimisht themi ihdina sirat al-mustaqim, o Zotë ju në zëna rrugën drejt. Pse anas qenë këmë të uzuha? Jo. Kjo është pikrisht e arsyja, dojë. Pra, që neves vazhdimisht si një loj slogani, me na tregu se ti ke ardhën këtë botë normal për një misjan. Nuk jenë këtë botë këtë. Qëllimi orës të ndën këtë botë është me adhuru kryusin. Dhe si që të e ma herë, adhurim është namazi, adhurim është kujdesin ndaj ambientit ku jetë. Çdo gjë që bën për hir Zotit. Çdo gjë që bëhet me një të pastër illa fillah. Për hir të madhristit. Zotën edhe ne jemi krijesat e ti. Dhe ai
e pëtën një haqji i thanë, haqji i thanë, Allahu Rahman edhe Rahim, është më shirus dhe më shirëvërs, tha është edhe shedidu i kam, është ndëshku si është. Ha? Sepse shpesh herë njemi mësu, me thanë që, a, inë rahmet Allah i karib, a, rahmeti Allahit është karibin e muhsinin, për të tani, a, përshë, më thëtë, të muhsinat e bëmirësit, dhe të ashti ku të këqysh, për një onë, bëmirësit. Kush janë bëmirësit? Kur vlau me vlau, kojshi me kojshi, nuk do në të ashoht me sy kojshi. Kjo qenë ka bëmirësi? Kur gjithë, ku njerëzit, më shumë u përngjajnë e gërësirave, kafshve, të sa vetë natyres njeri si njeri. Allah në rrujtë. Dhe kur diku ja bën një favor ose një nder ose një shërbim për hirë Zotit, me një të pastër, ai mendon që ti ke interes për ti. Dhe kjo është një argument ose një fakt me na tregu se shumë gjëra në Zotin ai qënë si sprova dhe argumente për një, për me na shti, me mendu, me analizu. Ki pasu kur ajo shkundja e madhe që bërë, dhe më thonë që njeri me fut, me mënu pak, me thonë hej o burë, nalu, se dikun nuk përshkojnë, a? Kupta. Në një falim dëroj. Nëse ka dikush tjetër, nëse ka mu lidhen këtë temë, mund të lidhen, si blogë burimi që bërë një pytje ma herët, jo, nësine dhe juve tjerëve që së dërë një diqka, për në jushe mund pashtojnë për njësa aspekte me këtë. Nëse keni diçka. Kushtë të nënkuadrohet, nuk është të nënkuadrohet. Dhe një pyqë në është. Atere, nëse qasme pak të shë edhe kësaj dy gjana që në kam betur, të këtë qështja agjerimit. Nëse e lidhën me këtë. Shokë se mas pari hyrja në islam për kërkohet me njofje. Njofje, ndaj kryusit si një, edhe ndaj të dërguarit Zotit. Pa ua në shkallua edhe i dërguri që në përmet ti ka ardhë islami. Në përmet ti ka ardhë Koroni edhe aje është pasqyri. Ishim me një debat maherë, parë disa diqë, me një Amerikanë edhe një Shqipërisë, kujtuat të kësheshë jatu. Kur i thash ati dhe me për qasjen ndaj gjonave, së pari nga aspekti i mendjes, tek mirënjohja. Po fillon mos pari në përmjet kujt, njohjes së Zotit edhe deklaratës, bindëse, si me mendja është dhe me zemër. Që nuk ka kusht tjetër që meriton të adhurohet përveç se Allah krijuesin të në e njëtë. Për edhe, Muhammed është i dërguar i ti i fundit. Po fillon me njohje. Po parën se me na kriju si qëta, parën se me na kriju Zotin meve. Neve na u adresu me Zotin si qenjë dhe që është e vlesh me mendje. Dhe një krijes të cilës i besoj unë t'i qka. Besoj sistem hynor. Qka thonë për kodrat dhe malet, Zotin, ka thonë, si kur këtë mesaj do a japën kodrave dhe malet dhe t'i shqivje se si do të bëhen që rrafsh nga friga e peshës të këti mesajin. Për e mori njëriu, krijes e cila shpesher din të t'i bandam vetës. Për Zotin i qaj ozim kësaj krijesën në përmiti. Ky mesaj të dhe kush e pranej këtë? A e pranej veshi, a e pranej mendja, a e pranej shpirti. Asë një herë nuk ceke që Muhammed A.S. kur jërë një shpallja e këthej kohë në ka një nëhona për tjetër. Po thjeshtë e ka kaplu një tërsisht trupin e ti, një gjendje, që ajo është shkput komplet, si me mendje, si me syjo është edhe me veshe, me gjitha, është shkput nga e rejthi ku ka qenë për momentin, tërsa i ka është falja. Dhe nuk është një qështje që i ka ardhë për një kondi, me veshë, po është shpirti, aji cili dhe të pranoj.
ma tepër thot vetëm Zoti mund ta di. Po e din se e pranoi shpallje si krijes. Po flet ndash mas deklaratës shahadetit. Me një herë vepra. Kujt i japët përgjithësi? Kujt pe kujt pritet vepër? Prej asaj që ka aftësia, po. Mendja çdo kujt nuk do ta pranonte që një person të paftë për diçka t'i japim atë përgjithësi. Po shohim mirë se çka po bëhet. Kur njerëz që janë të paftë pa e marrin përgjithësi për një punë, se nuk janë zot më dal. Edhe mos po flasim për njerëz që nuk kanë dot aftësi mendore. Allahu të më njerë lepa, kush? Namazi, të këmjën juja. Zëqati, të shtërgjirja dojës. Zemërgjërsia është një diqka që gjdo njeri në këtë tokë dhe dëshiron të identifikohet me atë. Të, e këtë zemërgjërsia. Islami ka marën para 1400 viteve. Këtë, shtërgjirjen e dojës, më shirën dhe tjetërit. Kure pranën dhe njëri zëqatit, po bëhër ti mekanizm i Zotit, që në përmjet ti, Zotit ta ushqej edhe tjetëri. Ku është mirësia këtu? Ku është nivellë dhe ti mirësis, që në ne po e cenojmë, ta sulmojmë këtë. Pse nuk e pranojmë një gjëtë të tijo, për shemë u kurunë, i themë dikullë, për shemë u avon jetë mirë, edhe aj, e ndinë vetën krenarë që po i besoj unë t'i qka. Po Zotë i gjithësis që e besoj. Një ne, në krahësim. Thojnë shkenstarët se, po kjo nuk është fjale imi, është fjale shkencës. Shkenstarëve, cilë thonë se në këtë planet, këtë gjithësi, ku jemi, egzistojnë 1 milion galaksia. Se cila galaksi i ka kënë nga 1 milion trupa qelorë. Një për tyne është toka jonë, që është pjesë e një galaksie të qumshtë që i thojë. Rruga qumshtë. E nëse kjo galaksie e qumshtë, është vetëm një pej galaksive. Po kryu si isaj që ka kryu edhe 6 qiela për mi. Për cilën, për këtë Zotin a thëtë, shira, ko e dalimi këtu. Tek aftësia e të kryumit. Thëtë Zotin, e qilën e fundit të dynjas e zbukuruam me yje. Kandila ndryqus. Kandila ndryqus, që janë edhe njëkosisht edhe fortifikus të qilët. Ma vonë shkenstarët e kanë zbuluën se yjet kanë edhe zjarë, janë për zjarë. Që edhe plakrojnë nga një herë, këmëtën, qesin plakë. Korani ka qikë këtë cikur këndë zurën fosilet. Na jetën dykun ofër 12-16 prafërsisht cekit atë. I kemi kryu yjet që janë zbukurus për edhe në mbrojt të qilët. A thonë këtë përshemë kush e diti para një mitët që një viteve. A nuk përna troket Zotin neve tash në mendjen tonë? Pse Zotin para një mitët që një vitët zgjodhi atë kohë që ishin prapa mbetur, e zgjodhin Mekën në cila ishte dhe veni pashvilluhu në gjdo aspekt, asë një gjën nuk mbjellet në Mekë përveç hurmeve. Zotë e bënë që aty dhvije diturije e gjithë kryesa, gjithë botës. Ku aty zbërthejen gjënat e cilat ma vonë zbulohen, se janë të vërdeta. Këtu kuptojmë që qështja islamit nuk lidhen më me qështjin materjes. Në kësaj. Sepse atyre duhet vinte nga një person i cili din shkrim leci, Muhammed Asam nuk din të shkrim as leci. Si është e mundur për to, dituria që Zotë i japë nuk është e lidhur me atë që ne vetë diturin që neve e të japëm njëri tjetërit. Sepse na, për t'i dhonë diturin dikujt, na do të me përcu një kriter, që është të ne du t'jemi ditur. Kërse të këzotë i diqka tjetër, a e zgjedh një personi qëri nuk ka dije fare. Pse zgjodhi? Shoku se të mos kenë arsye njerëz me mendu se kjo është prej Muhammedi, shoku se ka qenë ai ditur. Dhe erdi dhe kjo me gjitha faktet. A nuk kemi sjellë dhe Zoti argumentet mjaftushme për çdo gjë? A nuk është domethënë ky libër qartësues i çdo gjëje? Pse përmenden argumente shkencore në Kur'an? Jo se Kur'ani është libër shkencë.
por që të na bindë neve se kjo fjalë, kur na vjen neve një urdhër prej Zotit për ta kryer, dije se po vjen prej Krijuesit e jo prej dikujt tjetër, sepse në këtë libër gjithashtu ekzistojnë citate të cilat mendja e njeriu s'ka mund t'i kapas. Por po vjen prej Krijuesit, tregoj mirënjohje, tregoj atë një qasje serioze në eksaj. Kemi kryu, thot Zotit, këtë bot, jo për ta, jo për të lavdruar ne, apo për të banë një farë lloj kënaqësie për neve. Sepse ne kemi mënyrat tona, që si neve do të kënaqemi apo argëtohemi. Këtë botë i kam krijuar për seriozitet të madh. Atëherë nëse Zoti i këtyre planeteve, që tash secila galaksi ka 1 milion planete, e 1 milion galaksi ekzistojnë në këtë vetëm qiellin e fundit, e s'po flasin për 600 e tjerë, atëherë nëse Zoti i kësaj po flet dhe po thotë këtë botë e kemi krijuar për plot seriozitet, do t'i vëmë mendjen pak. Nëse neve na vend dikush vigishtin mrapa në shpinë, ne po kthejmë kush është ai, ha? Kush po na prek, kush po na shtyn neve? Po neve që nuk kemi qenë asnjëherë, siç e përmendi edhe hoqja më herët, ha, citatin që një herë, ha, ishit të vdekur, neve ju dhamë jetë, e pas jetës ju bën të vdesim dhe pas vdekjes ju bën të ringjallemi prapë. Kush është ai që po na shtyn neve këtu? Apo neve e kemi vënë mendjen tonë në gjumë i kemi dhënë mas pasionit, mas epsheve. Kemi bën një ndryshim në vetën tonë, apo një alternativë cila është e dëmshme për neve. Se Zotin e thëtë atje ma herët, dhe të mirë që e bën për mirën tonë, dhe të keqë e bën për keqën tonë. Në momentin kur ti, pe morëm një shamu shumë tjeshtë, Mercedesin, apo në një makinë tjetër, shumë luksuosi. E nxjerë fabrika, do të në përdojnë, masi është kompletu. Qka do që të vendoshën da, qka do që të veshën da, është e tepër, apo? E prishë qka. Se ata që kanë kryu, ata që kanë ndërtua, gjdo gjë që kanë vua, të ka një arsye. Nëse neve nuk jemi të pirur për ta bo atë, përshemë nështë që kanë bo Mercedes, apo BMW, apo qka tjetër. E bojmë ndo një ndryshim në vetëm se qka prishë. Po në krijesë njeri, aji që ka kriju, a thua, aji, a do të në kërkon të neve me bo diqka, për e cila do t'ishtë e dëmshme për neve? Pa tjetër se jo. Thotë Zotit, e vazhdojmë dhe të hadithin ku cima herë. Ty t'kam krijua për të madhuru mu, këtu mos luash. Furnizimi i ndajteje është punë e jemja, jo i otja. Si kur këtu do të zotin me nga thonën, Mohamed Mutuale el-Sharawi, një djetar i Egjiptit, e spjegon këtë fëtë njërë, edhe thotë, kur thotë zotin të ty të kam kryu për ta dhuru, mos e brengos zemrën tonë, ka thonë zotin, me atë se a ke apo s'ke furnizim, sepse ajo është punë për mu, mu brengos për ty. Kam kriju të Zotit tokët e qijë dhe nuk më lodhi. A do të lodhe më une duke të furnizu ty? Diqka? Cila është më e modhe, thëtë Zotit në Kuran? Të krijoj tokët e qijë, apo të kujdesen për ty? Atëherë, si kur ka të është me thonë Zotit këtë, që Sharawi e shpikon dhe, zemrën lere për besim, mos e nga ko zemrën me mbrejnë nga që nuk janë për ty. Durët, punaj, aktivizo, sepse në primit durët e ti e pranon atë që unë kam dhe onë për ty. O një rritët, në qofë se ti e i knoqën me atë që ka unë kam se kam caktu për ty, pasha madherin tine. Do të vendosi që të si në trup edhe në zemrën. Po nëse ti, edhe të unë, thëtë, do t'jesh i shënuar në liste në mirë njohësve. Edhe që ata do t'i shpërblej. Po në qofë se ti nuk je i knoqën me atë që ka unë kam caktu për ty. Pra betuhet një të mjë, thëtë, pasha madrin ti.
do të hedhë dynjan botën, mi supët e tua, do të kthej për mysë. Edhe ti do të vraposh në për dynjan si kur e gërsina në mjegu, dhe prap se prap nuk do të mërsh më te për sësa atë që kam saktu për ty. Të morë një gotë, përshem. Që se e bëjmë një vrim dhe tjua, e bëjmë një hapim. Sa do të nxjerë qumsht apo uj nga kjo? A sa kjo gotë në banë, apo? I banë e 2, 3, 10 në shte hapi. A sa ka këtu, qaj do të mërsh? Vetëm se do të mërsh nga të shpërndame. Po ju, ma te për sësa që ti menë. Vetëm për e pranën atë që Zotë i ka caktu për ty. Kush e din më mirë sësa e që t'ka kryu, sa mund bashti, ku në Kur'an Zotë e thëtë, la ju kallifullahu nëfse që la ose aha, nuk do ta ngarkoj une robin tim me atë që aj nuk mundet me bajtë. Apo më ma shumë sësa që aj mund të bajtë. Për te mundësive tina. Ne që ka bojmë e brengusim zemrën tonë, ngarkojmë zemrën tonë me diçka që nuk është kriju për atë. Zemrën është kriju për të akumulu besim dhe shpresë. Thotë Zotin mos humni shpresën në mëshirën e Zotit, sepse ajo është falsi madh. Ne edhe ngarkojmë zemrën tonë me brenga. Se bote, pse nuk fitova, pse humba, që do bëj nesër, a do të kemë, a do të kemë. Nuk për atë thotë Zotin, uluni edhe pritni tash. Jo, jo, thotë po no. Por zemrën nene largume prej këtyne. Shifë, arsyet pëse vinë shumë smungje zemrën, është shko ku se është ndarku zemrën me brengosje cilat nuk jënë për ty. Së është e nevojshme. E ke ngarku me atë që nuk është e zemrë për atë. Zemrë është i dorëzuar të Krijuesit. Aja është një prej emrave të Zotit është El Muqallibul Qulub, rrotullues i zemrave. Aj që këthen zemrën e njëri. Thërbit kullu. I thotë Muhammedet a.s. O Muhammed, mosu brengosti me adi qka, se ti e vetëm i tërguar. Puna jote është vetëm me shku me, ju tërguar njërëse. A besojnë e pëzbesojnë është që është i mes tyre edhe meje. Mosu lërë, mosu muno me i pintë. Ty të kam tërgu, dhe honë vetëm si, dhe tërguar të ty, dhe të këta, tregoju. Atë që unë thëmë ty, lene besime. As Muhammed a.s. nuk ka qasje në zemër, as kurët. Përndaj as kusht tjetër. Kjo është dhëtë vetëm të kësu. A do njëri me besu apo zemë? Si ka mundësi që agja i ti në diqë, dhëtë si jo besimtarë. Agja tjetër për në islami. Shumë njështë të tjerë me një pamje ndaj e ti e për në islami, kurse derim të kjo agja i ti nuk për në islami. Dhe nuk është qështje, dhe të ndikimi të personë, është lidhje dhe të mestje dhe Zotit. Sa, thët njerë, Zotit, unë jam në sytë, unë jam të kërobi jim, aqë sa, ajmë me njëhë mua. Dhe, ka që është. Pra përbërëm të kapaciteti pranushme. Nuk ngarkon Zotit dikan me diqka që nuk mundet me e bajtë. Tjeshtë ka që dhe të janë mundësit e tina. Të është vjen puna, Zotë i ka thonën, agjera e Ramazan, aji, pëse të agjera? Jo, nuk mundër, jo atë. A nuk është e vërtet kjo që shumë gjana një jetën tonë që për shumë i drejtojnë pas Bajram? A ka ndohë gjatë jetës tonë ndë njerë për shumë që të thush, se kam mendu që të të mund të arri me bakët, para prakisht, po ja e bona. Nga njëherë njëri asë aftësit e veta nuk i njehë pa i testu njëherë aftësit e veta. Si është e mundur që për Ramazan të tjo nuk mundet? A do është i bindur? Është mungesa e besimit në Zotin. Se aji nuk i ka vu në të qenjën e tina në besim në Zotin atë sa duhet, pra ndaj edhe të tërhiqet në opa dhe nuk mund të abat. Si jam e sigurt. Po e milingona që përmenda ma herët. Kur tha, kur u bazojshat të këzote, hajshat të dy kokrat, pa brenga, a do të kemë, a do të kemë, se po pa nga që u mbora të këti, u desh pa këta, pa kursej, se t'je i kufizush.
nuk është e vërtet që Zoti që njerëzimi prej fillimit ka pas nevojë të besojë në diçka që është më e madhe se ai. Po atëherë po, ka pasur. I drejtuar dyjeve, i kanë drejtuar dyjeve, ju ka diellit, do të thonë, ju kanë drejtuar gjithkujt. Edhe lopës ju kanë drejtuar, vetëm ta gjejnë një Zot. Po kur Zoti i gjithësisë ju drejtuat ja këtu jam atë pse rrefuzon. Që fot kur i shpëtoi Zoti nga nga faraoni që ja hapi detin. Në momentin kur dulën në ato ndetit, edhe pse i besu njerë Musa, i thënë ja Musa, edhe po një idhull të mirë. I thënë, a në kryon edhe ti njeve një asë idhulli, se po në pëlqenë, me adhëru. Si është e mundur kjo. Sa po e dëshmun një gjëtë mbi natyrshme, që deti u hapë për ta, sepse ishin në një pozit ku faraoni i ndiste nga mrapa, në anën tjetër e kishin detin, s'kishin ka qkojnë, ishin pafuqishëm. Zotë i tha, o Musa, a shkop që e ki, bjeri detet, ka është t'ke i punti. Si, mendja njëre nuk e roket, që është e besimit vjen këto, ku aty mendja më nuk e kapë. Aty dhe të kapë besimi, në Zotë. Bjeri shkopit, që ka mund bën një shkop? Shkote a i detit që u hapë sot. Edhe bjeri sa dusht, të nuk hapën. Kur Zoti u adhuroj, bëhet edhe me një gjoh ma tjeshtë. Tha bjeri u mësa detit, i radit, u ha, u vutën ta, ka një nanën tjetër, Zoti priti deri sa gjithë ushtria e faraonit, randet. A thu, ku është në këtë shembull përdorimi i mendjes të këto, apo adresimi ndaj mendjes? A, po këto është. Kur i mori uji, Zoti na tregon të ti. Dhe i thamë faraonit, ja ku e kjo është rinë tonë dhe poshtë, puni ujë. Faraonin e kalonë Zotit pak përbi. Asë mos me donë komplet, pas mos mu zhytë komplet në ujë. Ja ku e kjo është rinë tonë. Po që si jeti Zotit, të reqi, shpëtaj. Aty në poshtë atje ju tha, këtë që e keni besu se Zot, ja ku është, kërkoni shpëtim prej ti. Ju thamë këtë të faraonit. Atër faraonit tha, po i besoj Zotit të Musaot. O Musaot të regoj Zotit tanë se po i besoj. Prapë në përmjet në dërmjetësime. Zotit i kishtë thonë Musaot, po sikur të më thonë të e mua, o Zotit unë ty direkt besoj, do të shpëtoj atë me gjithë ushtërinë e ti. Po a i tha, shko të regoj Zotit tanë. Arroganca. Atë, s'kërkon a i drejt për drejt takim me Zotit. Ai nuk është besimi i plotë. Atëherë, sa, mirë po kur dulën edhe këta që i besonin Musa. Kur dulën brek, e po një rrugë të bukur ju dok me ngjyra thanë o Musa, a na lejon edhe ti ta udhurojmë thotë me këtë. Sa e dëshmon një vepër, do të mbi natyrore që edhe hala komët e ty në i kishin të lagura për ujit, edhe e po në se si u fundos armiku kryesori tyne, thanë, ma në thë, prapë ju këthinë këtë në mos besimin. Ej, ku është të atë problemet të të kënjerë ju? Se sa do të dëshmoj, dikush, sa do të dëshmoj me sytë e tina, fuqinë e Zotit, a i dhe nëse dhe e shef Zotit, në dhe s'ka për t'i besu. Sa e po, ata e po një vejpër madhështora është të qëndonë. Prapë thamë për i besoj me ti dhe kujt një idhulli që asë nuk flet, asë nuk leviz, asë nuk kuqa. Tjerë ku është dhe të që është ja këtë këtu. Kur aj nuk dënë të një fas kryusin, si ka mundësi me një vetë vetën e vetë? Edhe thotë, jo, s'mundën kur unë me agjero këtë sërse një. Për t'jas, kur kryusin të nuk e një. A ka mundësi dikush që nuk e një fësyrin me një fëtë lotin? Se një. Se syri, lotin prej syri del. Aj që, si është e Elahia, aj që nuk një fë, syrin nuk njofti as lotin, aq që se njofti vetën, se njofti as Zotin. Përdërimi mendjes të kur tëtë Zotin agjera. Edhe një pa i përmenim edhe një rast, edhe në mos të rësërësim shumë. Shkëm të njëri të Musa Valestam dhe thëtë, o Musa, pyte Zotin të në kur, pyte Zotin ku dhe t'je mune. Kuj ka qenë adhuruës i madhë, ja Allah. Besimtari i dejnë, shëve ti tash.
besimtar shumë i denjë i Zotit. Thot Musa e pyet Zotin, ku është? Allahu i thot në xhehenam thot. Në zjarr. Ky do t'i tregoj këtij, se kjo është i dërguar. Thot, kështu thot, më fal Zotit, në zjarr. Ky thot, elhamdulillah, falendërimi qoftë atij. Ja, subhanallah. Edhe një herë pyet më vonë, ja Musa, thot, pyet tash ku do të jam? Se do më ka bë për mirësinë. Prap Zotit thot, në xhehenam. Ky thot, prap thot, elhamdulillah. O njëri, o zëtë i dhe, në gjenem, jo në gjenet, se ka mëndu Musa se mos po krabim një shka. Elhamdulillah. I thot, a do të vazhdosh të tjetë adhurojshat, edhe pse përfundimin në gjenem, se të une do të e bëj punën për cilën në në ka kryua. Nuk mund t'i përzim ati që ka bëjnë, se unë jem prune ti. Ne të bën ajnë atë që ajnë donë me unë. Shumë t'jeshtë. Dërzim, total. Atere, Allahu i thot, o Musa, kjo është për gjenet live. Po unë e vetëm deshta me ta dëshmu se ka njerës, ka krijesat të cilët madhurojnë mua edhe nëse unë i urdhëroj të hedhën zjarë për mua, të të hedhën zjarë për mua. Si do ta kuptojmë që është i besimit është këto? Në qka e motë? Pra ne ku shohë disa deklaratët njerëzve, që japin deklarata mbi islamin, japin deklarata tepër të varfra, pa e kuptuar pak në peshen e ti, pa analizuar faktorët, për rreth. A thu, të njerëz, a kanë tro mendje apo jo? Apo thjesht me mendjen e tyre, se qëta më herët e përdori mendjen e tyre për të sulmukën dhëmësin e mendjes. Matematika askujt nuk e ka. Në këtë pozitë dolin edhe ata cilin Zoti jaf një urdhër ata dolin më të meqin edhe thonë jo. Nuk du t'a bëjmë këtë se s'mujmë me bo. Aje që t'ka kryu ty po të ty mundesh me bo, ty thë jo nuk mundë. Zoti ka kryu lecime edhe pra gjërim. Ka thonë përveç atyre të cilët janë në urdhëtim, apo janë të sëmurë. Nëse janë me sëmurit përkoshme, do t'i kompenzoja aqë ditë mas Ramazanit. Zoti të dënë lecim për juve, jo është tërsen. Qofë se jeni për atyune që kuptan. O, subhanallah. Kudet. E tash dhe të përfëndoj me këtë, pak të nun dhe të përfëndoj, nuk dhe që dhe tjere. Thëtë Zoti, o njeri, unë du ty, në hadith kutsi. Për hirë të dëshëris time në tajteje, më duje dhe ti mua. Kjo është një thënje, hadith kutsi që është për mërë. Hadith kutsi është kur Allahu i ka folë Muhammed e Zeram jo në përmet citatëve të kuranore. Që dhe më thonë, fjale është Allahut, kurse mënyra se si Muhammed e Zeram ka shprej me fjale të veta. Kurse Kurani është edhe fjale Allahut, edhe dhe më thonë një është prej Allahut. E në Kuran, Zotë i thëtë, dhe idha se'le ka ibadi, ani fa inni qarib, kur të pyesin ty robrit e mi për mua, unë jam afër. Nuk i ka thonë më vesëm thuj, unë jam afër, se këtu s'ka ndërmjetësime, a shef. Nuk i thëtë shko thuj, po dhe unë jam afër, që kur neve direkt Zotit për atët. Unë jam afër, qarib dhe thëtë afër. Ar-raqib është një virtut i Zotit që është përgjegjës, që japë përgjegjët të shpejtë, i përgjegjët lutës. Zdo të tëpë nga apërsia, apo largësia, o thjesht a i përgjegjët. A është nga apër, a nga largë, nuk është meransi për neve. Kurse këtu, vetëm të njëtët fjallë, vetëm se është përdur, për të budu më thonë të njëtët shkronja, vetëm formën tjetër. Ar-raqib është që përgjegjë. Responsive të në mishtë. Nuk len lukje, pa ju përgjegjë. A e kuptojmë ne, asë e kuptojmë edhe tjetër sanë. Qarib, është të unë jam afër. U gjibu da u të dea i dha, unë e ndëgjoj edhe i përgjegjëm lutis atinë në cili më thratë mua, më lutit mua. Feljes të gjibu li, atëre më përgjegjët e ti mu.
edhe më besëmu, ju minu bi. Lale hum jërshilu, qofë se dëmi të jemi të drejt ullëzuar. U është përmendur këto, reciprociteti. Ti jeni një krije që të kam kryua, je e menqë. Prej teje pres të reciprocitet, prej teje pres këtim. Kush po prej tu? Zoti i botës, Zoti i botëra. I milionave galaksia, po të thëtë, hajde o njeri, bëjmë reciprocitet me ty. Një kryetar me nafirë neve sot, po thëmë, po thëmë, dveshemi sa më bukur, qëndrojmë sa më mirë, ta regullojmë gjuhën, nivellin e gjuhës, dhe t'jemë krenuar. Bili, bili, po bëjmë edhe foto, në kathirë një kryetar. Po e marëm shemblë. Po zoti botrave, ko thëtë, hajde të bëjmë reciprocitet. Në këtë aspekt, unë edhe ti. Unë të ndëgjoj ty, dhe që marë ati urërën tim, kur unë thras ty. Qofë se dëni t'jeni të drejt unë thua. Ose qofë se dëni t'jeni të drejt. Drejtsin që të mune e dojmë. Ka thonë Zotin, në juvi ju kemi krua popot e mesit. Pse mesit? Shkaku se mesi sjell drejtsi. Ju kemi bo juve dëshmitar mbi njërzimin, besimtar. Ku është përmend këtë citat? Këtë citat është përmendur në kapitullin Al-Baqara, e cila i ka 286 ajete. Në ajetën 123 përmendet kjo çështje e mesit. Po ndaje në gjysë 286. Sa po dalë? 123? Piks në ajetën 123, po flitet për mesit. A thua, është kjo lloj koincidencë diçka? Apo sikur Zoti neve do të na jap mësim, sepse mesi sjell drejtësi. Prej kujt pres drejtësi, prej asaj krijese që i kanë besuar diçka. Vallaj neve dikush, që tash pas Bajram më ma besu mu një punë. Unë do të tërprohem para tina, do të mos i përgjigjeme, do të besimit ti. Si do të ndihet krijesa, cila Zot e ka kriju, që i ka besu një gjokë, këtë gjatë, unë jam më menë që më shumë ne, edhe bile dhe nuk kam nevoj për besimin Zot. Kurse aj, pa e refuzon një diqka cilë nuk pa e njef as pa keq. Qit do të gjukosht ti këtë punë? Po njeri më thonë, ti ko kërmendi nuk paske. A për shef që ka e në të dhone, ti nuk po e din. A i mire ti, me gjuhë tonë. Po a i që e refuzon besimin. Nuk, përderi sa gjitha të shemë ku i shef. Asë një nëse këna kryu. Momenti kër zhjomi prej gjumit. Ha, me një herë hasë e mi në madhështinë e Zotës, si ti hapë sytë. Po zdejti zdejshë i Zotë i me dhënë pomje. A mund është me pomje sytë të tu? A mund është. A nuk jemi të Zotët të gjitha këtë gjënë dhe të i dham njeri u pomje në bukë. Dhe të khalakal e nësan të jaksin të takmime. Kemi kriju njeri me në pomje në më të bukë. Kurse ajtë më hënën, të më marodën në haqë të në sapinë. Kurse ajtë, masanina, e ngrejmë poshtë dhe e bëjmë prej mëtë ullëtve me vetë vetën e tyre. Përveç atyre të cilët, illa lëdhine amënu, o amënu salihati, fe lehum e gjithë më kajmë në mamnun. Përveç atyre të cilët, amënu, besojnë binqëm, bëjnë vepra të mira se besimi dhe veprimtaria e mirë lidhen me zveti. Nuk është të mund që vetëm të besosh, mos bëjsh vepra të mira. Po si do tjetë vepra e mirë, po ti nuk beson e gjithë mund. Edhe për ta ka shpërblim të madhë. Atëherë, falem e gjërën gajru me mënë, me mënë, e ma ju këtë dhe buke bërdu bi din, atëherë, pse e përgën një shtrani një diqka pasi që ju udhëzuam juve? Ma ju këtë dhe buke bërdu bi din, e lejës Allahu bi hakim le hakimit, a nuk është Zoti të gjikuës me i drejti, nda ju shumë, nda gjdo gjëje? Prap kujta për i reflektohet, dhe të mendja, mendoni, këtu ka dhe thëtë shumë pytje, shumë pikë pytje, cilët ka nevoj dhe t'i qasëmi me mendjës. Jo që ne duhet t'i përgjigjemi, por që ne duhet nëzirën përgjigje nga kjo, se këto jënë përgjigje, pytje retorike, që në përmjët cilës do t'i naja përgjigje.
Po kujt i thot Zoti kështu? Sikur na u shprek neve Zoti direkt me deklarata. Domethënë ne nuk jemi një krijesë që kuptojmë. Prandaj duhet ta shpjegojmë. Po Zoti neve na drejtohet me këtë përgjigje nëpërmjet pyetjeve. Se domethënë na beson që jemi krijesë që kuptojmë. Prandaj na drejtohet në këtë formë. A ka Zot atë? Që e ndërron krijesën më të mirë. Për këto, nëse nështë e di që e zgjota për stejpërmi, po bese që të ka pas në nevojë nështë, dhe të i qasim i pak më shumë, se me një emision nuk mund të dhe të cekën gjitha. Po që vëse kjo ti diqka më shojsh pak më tepër, kërkoj fali nështë të mora kuat më tepër. Ska problem. Mesazhi im shkurtimisht duke respektue Urgjën Shpëtim, ku të ka fjallë kaq të orta dhe të mira, unë e falendroj jashtë mase, me të vërtet nga dhe një freski të mirë në këte ambjente dhe këte vend. Mesajin për në pika shkurta është se gjitha këto fjallë janë për njerëzit që kanë mund, e për njerëzit që mendojnë. Këto janë margaritarë të nëzirura nga Kurani, nga mësimet e Muhammedit alayhis salatu wa salam dhe nga jeta dhe vepra e shokëve të tij dhe pasuesve të tij. Unë nuk kisha shtu asgjë më shumë përveç se do të kisha thënë se kjo është mirësia e Zotit dhe luma e njerëzit që e përqafon këtë dhe jeton me të dhe e vepron pra këtë. Unë përfund ju falemderoj të gjithëve për pjesëmarrjen e huaj. Falënderoj pronarin e lokalit, njerëzit të rrotull që na respektuan jashtë mase. Duke thënë për fund e kulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa kuntastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Kërkojmë Zotit falje për çdo gabim eventual që mund të kemi bërë gjatë këtij emisioni dhe gjatë këtij bashkëbisedimi, sepse njeriu vetë është gabimtar dhe është e arsyeshme që të gabojmë, por normal se njeriu edhe gjatë gabimeve duhet të marrë mësime. E kështu që ju faleminderit edhe një herë. Zoti ju shpërbleft me të mirat e tij. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ky është mesazhi. Faleminderit. Faleminderit, më pashur kuçë ar përbërisha. Një kosisht të të falenderojmë ty edhe për punën tonë edhe për dhe punën e paloshme që e vanë edhe dhe për dhe librat qëllet i autor mi më duku se nënt librave edhe ndështë ta për shikuzit tonë kështë qenë mirë si kur ti kështë cekur dhe të titujt e tyre apo të pak të tja disa prej titujt të fundit në të i ke shkrua, një për tyre është dhe të utë rëfjusi i Andalusit. Utë përshkrusi, apo ishte? Utë përshkrusi i Andalusit. I për i mejri është si të arrim lëmëturin. Është një ndër libra më të ri që ka dalur tash, është dalë nga shtypi. Aty do gjenë shumë gjonat mira për jetën e tyre, njerëzit që ajo shërben që të keni jetë ma të lumëtur, një lumëturi ma të mirë, si në aspekt në nërshimit, si në aspekt në sjedhjes, si në aspekt në qytetaris, duke mëse zgjatur shumë sigurisht. Librat e mi mund të gjeni, do më thonë, edhe në formë elektronike, po edhe në formë shkruar, dikun përmbi 10 vepra dhe i tash, dikun 11-12 janë bëtu dhe i tash, ato ja u lamë lexuesve, që t'i shfletojnë edhe t'i ledzojnë edhe t'ja u trashikojnë brezave dhe generatave që dhëtë vinë. Dhe ajo është një sadakatul gjerje, një sadakru jedhëse që rjedhë dhe shtu që shpresojmë që me atë punë t'i hanë frytet mbrapa dhe fëmijet tanë që vinë mbrapa brezat që vinë. Libri është një gjë që jetën gjatë, një vdesim edhe kanalizohem gjithet sinin e drejtime, dalim para krijuesit, por veprat jetojnë gjatë. Edhe kështu që shpresojmë që të lëmë më shumë vepra, edhe gjëra që janë të prekshme dhe që janë të vazhdueshme. Ju faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Faleminderit shumë.
Falënderit, Allah e shpërbleft juve, gjithashtu edhe pronarët e lokalit Tradita këtu në Valbon, që na mësuan dhe na dhanë ambientin e duhur për të bërë këtë emision. Deri në emisionin e radhës së tërë ju lënë në mëshirën e Zotit, duke dëshiruar çdo të mirë, shëndet, lumturi në çdo fushë të jetës, dhe ju përshëndes me përshëndetjen islame më të bukur. Selamu alejkum wa rahmatullah.